Pas 5 vitesh biznes të mirëfill transporti ajror në 6 destinacione ndërkombëtare, janë zhdukur dosje tatimore të kompanisë Air Albania SHPK, ku qeveria shqiptare ka 10% aksione, 51% ka Turkish Airlines, ndërsa 41% ka Sinan Idrizi me firmën MDN Investment. Si justifikim për të zhdukur dosje tatimore, Ministri Adelina Ibrahima edhe Cenoklosi i tatimeve kam përdorur kërkesën numër 213 fraksion 8 datë 18 nëntor 2022 të Ministres Belinda Balluku si autoritet mbikëqyrës i kompanisë së charterit të Bablokut. Në këtë kërkesë të firmosur edhe nga administratori turk Sinan Dilek dhe ortakët Nayada Erejana Idrizi, gruaja dhe vajza e Sinan Idrizit thuhet se prej 5 vitesh, Air Albania del me zero fitime e madje me humbje dhe do të vazhdoj aktivitetin si fondacion eksplorues turistik. Zhdukja e të dhënave tatimore të kompanisë Air Albania u paralajmërua nga Edi Rama, i cili kur i u zbulua përdorimi avionit Ismaili si charter personal tipik si sheikët, tha se e përdor për udhëtime eksplorimi e promovimi turistik në çdo shtet që shkon. Se për çfarë ka përdorur realisht avionin Ismaili Edi Rama, sidomos në linja Tiranë-Turqi, Dubai, Azerbajxhan, Bielorusi bashkë me Sinan Idrizin dhe Dorian Duçkën, këtë e din mirë agjencitë partnere antimafia të SHBAB-s. Shqiptarët duan të dinë nga Babloku e të mësojnë nga SPAK se përse për 5 vite biznes. Kompania Air Albania nuk ka dorëzuar bilance në tatime për shpenzimet, të ardhurat e fitimet dhe sa milion lek paguan shteti e sa fitim merr si aksioner me 10%. Sali Berisha vazhdoi edhe sot sulmet ndaj SPAK-ut, këtë herë për inceneratorët sepse i duhet një dosje e të tjerëve për të mbuluar të vetat që po i bëhen mal. Berisha guxoi sot dhe mori në pyetje Altin Dumanin. Se kështu është kur ky i fundit nuk guxon t'i drejtojë disa pyetje nën gratës. Për Berishën, Skapi është një institucion kryekput seksioni Partisë Socialiste. Nën grata deklaron se fakti që Dumani thot se nuk dihen pronarët e inceneratorëve e akuzon rënd atë dhe institucionin që ai drejton. Kush është personi i cili shkelmoi strategjinë e hartuar me financimin e KS për trajtimin e mbetjeve, për të cilin u shpenzuan 4 milion euro dhe e hodhën në kosh atë? Cili autoritet mund t'hithte në kosh shkresat zyrtare të agjencisë publike të prokurimeve të firmosura nga drejtori Edmond Ahmeti se kontrata me negociatat mbyllura është antiligjore dhe se nuk ekziston në legjislacionin e Shqipërisë? Cili është personi që kaloi 17 procedura në 24 orë në mënyrë të rrufeshme për inceneratorin e Elbasanit? Berisha akuzon Edi Ramën dhe Ëngjëll Agaçin se shkelmuan strategjinë 4 milion euro të Komisionit Evropian për trajtimin e mbetjeve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdojnë të lëshojnë mesazhe të forta për drejtsinë, duke parë dosjet që janë bërë pirg në gjykatën e lartë, duke mos sjell drejtësi për vite të tëra. Ambasada amerikane ka lëshuar një mesazh kritik ku bën thirrje për reduktim të numrit të çështjeve të prapambetura. Në vitin 2019 gjykata e lartë kishte vetëm një gjyqtar nga 19 vende. Sot janë 16 anëtar me vetëm 3 vende të lira. Në korrik 2020 gjykata e lartë kishte një grumbullim prej rreth 35.000 çështjesh, që nga prilli 2021, projekti i reduktimit i financuar nga SHBA ka përpunuar mbi 8.200 çështje të mbetura dhe gjykata e lartë ka zgjedhur 5.200 prej tyre. Duhet bërë më shumë. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të mbështesin Këshillin e Lartë Gjyqësor në plotësimin e vendeve vakante të mbetura në gjykatën e lartë dhe të mbështesin përpjekjet më të mëdha për të reduktuar numrin e çështjeve të prapambetura. Shqiptarët meritojnë drejtësi të shpejtë të vërtetë, mbyllet mesazhi i ambasadës amerikane. Arben Ahmetaj vazhdon betejën me drejtsinë edhe pse jo me shumë shpresë për të fituar. Ish zëvendës kryeministri dhe ministri i financave ka ankimuar në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar masën e sekuestros që SPAK i vendosi disa ditë më parë mbi dy pasuri të palueshme. Dy vilat janë emër të ish bashkëshortes dhe bashkëjetueses aktuale të Ahmetajt dhe janë sekuestruar nga SPAK pasi ish ministri është në hetim për shpërdorim detyre, fshehje pasurie dhe pastrim parash. Në ankimimin e tij në GKKO, ish ministri e quan masën e sekuestros të paligjshme, edhe në rastin e kontrolleve që BKH ushtroi në banesat e tij. Ahmetaj dhe partneri ankimuan gjetjet, por GKKO e rrëzoi kërkesën. Kreu i SPAK Altin Dumani thotë se për Ahmetajn janë gjetur prova për fshehje pasurie. Vetëm një muaj na ndajnë nga zgjedhjet vendore të 14 maj dhe Babloku duket e paska keq punën. Sondazhet e brendshme nuk po i dalin si ato të jashtme dhe ai tani po luan të gjitha kartat. Edhe Kazan do bëhet vetëm e vetëm të fitojë. Kur themi Kazan, e kemi fjalën për media, gazetar, siç ai vetë ka pakzuar të tillë. Rama ka paralajmëruar një podcast të tij personal, ku në rolin e moderatorit do të ftojë në studio njerëz të njohur e të panjohur, shqiptarët huaj, mbështetës e rival, miq e armiq. Podcasti i Ramës do të quhet Flasim. Është një eksperiencë e re për mua dhe ju. Flasim është podcasti im, menduar për të folur lirshëm në praninë tuaj, me njerëz të njohur atë panjohur.
Personazh të skenës publike, politikës, artit, kulturës, medias, shqiptar të huaj, miqësor apo jo ndaj meje, por edhe protagonist të jetës shqiptare aty ku nuk hyn sytë e vëmendjes publike, madje edhe kundërshtar pse jo, nëse e pranojnë ndonjëherë ftesën. Kjo është dëshira, shkruan Rama. Bablok, flasim pas 14 majit, por një pyetje kemi ne. A e dini ju Bablok që shumica e shqiptarve që ju keni degdisur në varfëri ekstreme, as që e din çfarë është podcasti e as që i kapin valët e internetit? Kështu që si do t'joshen nga emisioni juaj? Ata që do ju ndjekin janë të ashtu quajturit elektorati gri, që me shumë gjas, nga podcasti juaj do sterrosen fare. Belind Kolliçi vazhdon fushatën intensive për të fituar Bashkinë e Tiranës. Ai ka folur sot për projektin e transportit falas për 200.000 qytetar dhe investimet në ish-komunat e harruara të Tiranës. Kolliçi zhvilloi takime me banorët të Baldushkut ku prezantoi planin për të ndihmuar zhvillimin e zonave rurale dhe për ta zbutur koston e lartë të jetesës me një program konkret. Sipas Kolliçit, Bashkia e Tiranës do të krijojë një skem financiare për mbështetjen direkte të fermerëve që do të investojnë në bujqësi. 7 milion euro të buxhetit ton do të shkojnë çdo vit për financimin e skemave mbështetëse në bujqësi e blegtori, 3 milion për të mbështetur huamarrjen e fermerëve. 2 milion euro do të shkojnë për produktet e prodhuara në Tiranë, për prodhuesit dhe tregtarët e tyre. 1 milion euro si mbështetje për certifikimin organik dhe bio të produkteve bujqësore, thot ai. Skema do të përfshijë jo vetëm subvencione financiare, por edhe krijimin e kushteve për shitjen e prodhimeve bujqësore. Belind Kolliçi deklaron gjithashtu ndërtimin e të paktën 15 tregjeve me kushte moderne për shitjen e prodhimeve të fermerëve për qytetarët e Tiranës. Sa më shumë të jesh i përlyer në punë të zeza, dallavere dhe afera me pasuritë publike, aq më të sigurt e ke qarkullimin rreth sofrës së pushtetit të rilindjes. Vetëm kur spak pret urdhër arrestin, Babloku i lëshon me moton se ka ngrënë dardha pas shpine. Një ikone aferave me pronat ka zënë vendin Arlind Gjokutajt, sekretari përgjithshëm në Ministrinë e Financave, i arrestuar në janar 2023. Bëhet fjalë për Isena Xhaja, e cila ka qenë drejtore e ipotekës së Durrësit gjatë periudhës dhjetor 2021 deri në dhjetor 2022. Xhaja ka mbajtur edhe postin e drejtores së kadastrës në Durrës dhe të nën drejtores në kadastrën e përgjithshme. Për Isena Xhajën ka shumë denoncime për përfshirje në aktivitet kriminal të tjetërsimit të pronave në zonat më strategjike në Durrës për llogaritë grupeve kriminale dhe të korrupsionit. Xhaja konsiderohet edhe një lidhje ngushte Artan Lames, i cili me bëmat e tij ka bërë të harrohet Shaban Memia. Pak para dorëqjes, Risena Xhaja u denoncua nga 100 familje se u kishte bllokuar legalizimin e apartamenteve të blera të ndërtuesja Drita Daci, e cila i kishte shitur apartamente 2 deri në 3 herë. Si zëvendës drejtore AŠK-s, Xhaja ka marrë pjesë në grabitje pronash në Tiranë dhe Bregdet, ku si rast mund përmendim implikimin në tjetërsimin e kompleksit Ambel në Dhërmi. Xhaja bëri pronar mafjen e pronave Elidon Gjikoka, i cili ishte vetëm një qiraxhi te ky resort. Në mbledhjen e sotme të Komisionit të Ekonomisë, projekt ligji për Aman futi në sherr palët majorancë opozit. Deputetja demokrate Jurida Tabaku ngriti disa shqetësime në lidhje me projekt ligjin që u prezantua sot në kuvend. Sot jemi përpjekur për të gjetur në direktiv terrin e edukimit mediatik, në direktivë shkruar për shkrimin mediatik që nuk është e ngjashme me atë që ju konsideroni si edukim mediatik, një shqetësim që gjeti edhe mbështetjen e deputetes socialiste Kodheli në Komisionin e Integrimit. Deputetet Tabaku dhe Açka u shprehën me shqetësim në lidhje me këtë term të shtuar për një funksion që nuk ka asnjë arsye ta zbatoj ama. Tabaku solli në vëmendje edhe një kërkesë të dhomës amerikane të tregtisë në lidhje me këtë projekt ligj. Kush janë platformat që mund konsiderohen shpërndarës të videove që juve do të kontrolloni? Pyeti Tabaku, ndërsa po rreshtonte shqetësimet në lidhje me parafrimin e projekt ligjit me dispozitat e BE-s. Projekt ligji i ri ka një seri gjobash që për deputetën Tabaku janë shqetësuese sepse së pari nuk kanë lidhje me direktivën dhe janë shpesh jo proporcionale. Mirë po, socialistët kanë tjetër hall. Taulant Balla kërkoi ndalimin e rrjetit social TikTok në institucione. Po këta po i nxjerrin ujë te zi TikTokut. Kryeministri ka hapur dhe podcast, këta dashkan të heqin TikTokun, sepse sipas Ballës rrezikon sigurinë kombëtare. A sikur të mbetej rreziku i sigurisë kombëtare vetëm te TikToku, sa mirë do të ishte. Banorët e Bërxullës nuk i ndalin protestat, ata dolën sërish sot në rrugë për të kërkuar të drejtën e tyre mbi projektin korruptiv e abuziv Thuman Kashar. Sot ata paralajmëruan se do ta dërgojnë çështjen në Hagë për të kërkuar drejtsinë e munguar në Shqipëri. Ata kritikuan sot edhe presidentin Bajram Begaj që sipas tyre flej gjumë e nuk thot asnjë fjalë mbi këtë padrejtësi sociale, për ta shteti po masakron qytetarët me projekte që dëmtojnë komunitetin. Nisi sot në gjykatën speciale në Hagë procesi gjyqësor ndaj shkrerëve të UÇK-s që akuzohen për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Recep Selimi do të njihen sot me akuzat. Për këtë proces do të flasin 140 dëshmitare, kjo do të marrë kohë, ndërsa nesër pritet të jepet koha e nevojshme mbrojtjes së të pandehurve. Paraqitja e provave dhe pyetja e dëshmitarëve do të nisë më datë 11 prill.
Në nisje të seancës gjyqësore të akuzuarit Thaçi, Veseli, Selimi e Krasniqi, urit deklaruan pa fajshëm për të gjitha akuzat përkatësisht mbi ato për krime lufte e krime kundër njerëzimit. Çelja e procesit gjyqësor në Hagë është pritur sot me interes të madh në krejt shqiptarin. Para gjykatës speciale në Hagë është u buar nga shqiptarë të shumtë me flamurin kuqezie atë të UÇK-s. Me 10 autobus kanë udhëtuar nga diaspora për në Hagë për të pritur vendimin e speciales për krerët e UÇK-s. Edhe nga politika janë bashkuar në këtë kaos e të gjithë presin që nga Haga të ketë lajme të mira. Edhe një ditë para nisjes së gjykimit në Kosovë marshua për drejtësi, ku morën pjesë rreth 100.000 qytetarë në mbështetje të kaosës së UÇK-s në Hagë. Ashtu sikur se e kishim paralajmëruar, përfundon epoka Gjukanovic në Malin e Zip, një këmban alarmi së cilës do të bjerë shumë shpejt edhe në Tiranën tonë me të paktën 3 shok të kalibrit të Milos. Mali i Zi votoi për të zgjedhur presidentin e ri dhe ndëshkoi thellë me vot Milo Gjukanovicin, duke zgjedhur në krye të shtetit kandidatin rival Jakov Milatovic. Gjukanovic ishte fitues në raundin e parë të votimit, por raundi i dytë përmbysi gjithçka. Milo Gjukanovic mori vetëm 40% votave përballë 60% të Jakov Milatovic. Presidenti i ri shpalli fitoren mbi korrupsionin dhe krimin që mbarte epoka e rivalit të tij, ndërsa ky i fundit pranoi menjëherë humbjen e thellë dhe uroi kreun e ri të shtetit. Recep Tayyip Erdogan i konsideron zgjedhjet e 14 majit jo si garë me veten e ti për të arritur një fitore, por si një betej me SBA-t. Ai e thot publikisht se Turqit duhet t'japin një mësim të mirë SBA-ve duke votuar masivisht atë. Ai sulmon homologun Amerikan Joe Biden dhe ambasadorin Amerikan në Ankaran në një takim të ujqërve gri. Në këto zgjedhje ne duhet t'japim Amerikës një mësim të mirë. Është turp, vëreni mendje në punë. Ju jeni një ambasador, ai që duhet i drejtoheni është presidenti. Si do të kërkoni tani një emrim nga presidenti, thot Erdogan. Madje Erdogan e përshkallëzoi këtë retorik duke i mbyllur dyert ambasadorit amerikan. Dyert tona për ambasadorin janë të mbyllura. Nuk mund të vi sërish. Pse? Sepse ju duhet të dini kufi tuaj. Si ambasador duhet të dini detyrat tuaja. Përderisa nuk mësoni, kjo portë e presidencës nuk është kështu siç mendoni ju. Nuk mund të hyni, thot Erdogan. Opozita e krahut të djathtë në Finland arrin të mposhtë kryeministren Sanna Marin edhe pse me një rezultat të ngushtë. Partia konservatore e koalicionit kombëtar e udhëhequr nga Petteri Orpo fiton zgjedhjet e së dielës në Finland me 20.9% të votave, ndjekur nga partia e ekstremit të djathtë me 20.3% dhe Socialdemokratia Marin SDP me 90.7%. Sanna Marin pranoi fitoren e Kokomus, që në momentin kur votimi ende nuk ishte përfunduar, dhe përgëzoi liderin Petteri Orpo, me të cilin tha se ishte gatshme të krijonte një koalicion qeveritar, megjithse parashikohej negociata të vështira. Petteri Orpo tashmë do të jetë kreu i ardhshëm i qeverisë dhe djathta ekstreme bie në vend të dytë. Sanna Marin, kryetarja më e re e qeverisë në botë, erdhi në pushtet në moshën 34 vjeçare në fund të vitit 2019. Ajo fitoi mirënjohje për menaxhimin e mirë të pandemisë së koronavirusit dhe për drejtimin e procesit pranimit të Finlandës në NATO. Vrasja e blogerit ushtarak rus Vladlen Tatarski, shumë i afërt me Putinin, ka tronditur Kremlinin. Ajo pohetohet si një vrasje e profilit të lartë dhe kjo konfirmohet nga autoritetet në Moskë. Tatarski, një mbështetës i zëshëm i luftës së Rusisë në Ukrainë, humbi jetën në një shpërthim në një kafene në Shënt Petersburg. 24 të tjerë u dërguan në spital ku 6 prej tyre janë në gjendje kritike. Nuk dihet ende se kush ishte përgjegjës për sulmin, por këshilltari presidencial Ukrainas Mikhailo Podolyak fajsoi për shpërthimin një luftë të brendshme politike ruse duke postuar në Twitter. Merimangat pohan njëra tjetrën në një kavanoz. Komiteti Hetues i Rusisë, agjencia më e lartë e hetimit penal në vend, ka hapur një hetim për atë që e përshkroi si një vrasje të profilit të lartë. Në mediat ruse ka raportime kontradiktore për mjetin shpërthyes. Sipas burimeve zyrtare të cituara nga media shtetërore ruse, Tatarski ju dha një statuj në një kuti si dhuratë, e cila kishte një bombë brenda. Tatarski kishte raportuar nga via e frontit Ukrainës dhe fitoi famë të veçantë vitin e kaluar pasi postoi një video të filmuar brenda Kremlinit në të cilin ai thoshte: "Ne do t'i mposhtim të gjithë, do t'i vrasim të gjithë, do t'i grapisim të gjithë sipas nevojës, ashtu siç na pëlqen." Ndahet nga jeta në moshën 77 vjeçare regjizori i njohur Kristaj Shmitro, pasi vuante nga një sëmundje rënd. Ai është një nga regjizorët më të mirë të kinematografisë shqiptare, që kanë lënë gjurmë të thella në historinë tonë të filmit. Ai ka dhënë një kontribut të çmuar edhe si pedagog në Universitetin e Arteve në Tiranë, degën regji filmi dhe televizioni. Lajmin për ndarjen nga jeta të regjizorit Mitro e ka dhënë aktori Mevlan Shanaj me anë të një postimi në rrjetet sociale. Lam të mirë Kristaj Shmitro, miqësi që nga koha studentore në një klasë në një dhomë deri së fundmi si mësimdhënës në Universitetin e Arteve në degën e regjisë së filmit, ike duke lënë në ekranin shqiptar si regjizor vepra me sukses të pakontestuar. Mbushllime familjes dhe miqve, shkruan aktori Mevlan Shanaj.
por cilat janë disa nga kryeveprat që la pas regjizori Mitro. Liria vdekje, njëriu i mirë, duaj e emrin tënd, dimri i fundit, nusja dhe shtetërrethimi, apasionata, e të tjerë.